thot, ishin një dy sahabi, një dy shok pejgamberit e Islam, të cilët historia e të cilëve ishte e njëjtë, do me thonë, këto ishin të pandar gjithë jetën. Edhe për një ditë kishin hin Islam. E kishin pranu Islamin për një ditë. Kishin arke pejgamberi e Islam, edhe ishin bë musliman për një ditë. Edhe njëri prej këtyre vdes në xhihad, luftë në rrugën e Allahut xhaleshanu. Ai tjetri, shoku tjetër, vdes një vit pas. Edhe njëri prej sahabeve tjerë, njëri treti, i sheh në ëndër këto. Ëndrat që kanë pas sahabët dhe që e kanë treguar pejgamberit e Islam kanë qenë gjithë ato vërteta, dashur vëllezër. Edhe shkon, çfarë shef në ëndër? E shef në ëndër, thot, këtë të dytin që ka vdek një vit më vonë, këtë dytin, ka hinë xhenet i pari. Ky që ka vdek në xhihad, në luftë në rrugën e Allahut, që ajo s'ka grad më të lartë se ajo s'ka, e dini ju. Në xhihad kur vdes njeriu, gjitha gjinat i falen përveç borxhit. Edhe momentin e parë, pike e parë e gjaku që i del, i falen krejt gjina e tjera dhe e shet vendin e xhenet. Ka shumë vlerë të madhe, shahidi ke Allahu xhaleshanu. Ama në interesant, ki në ëndër e shet kundër tonë. Në vend që kitë që ka shku shahid hini i pari, ai që ka vdek një vit më vonë. Edhe i thot, ja Resul Allah, kjo ëndra mu duk qeshit. A keni thonë ju se shahidi e ka gradën kështu? Pse hini ki që vdiq një vit ma vonë, ky hini para në xhenet pas të shahidi? Muhammed el Islam ka busjesh ka thonë, po pse çuditesh? Si thot se për të çudit është? Jo, thot, nuk ka për të çudit. Sepse ki që ka vdek ma vonë një vit mbas, a nuk ka vonë një vit ma tepër namaze. 365 dita falë, ma shumë se ki që ka vdek. Edhe ja përmenë në Ramazanin, a nuk ka bo, thot, një Ramazan ma tepër? Se aj? Shkoni? Prandaj thot pejgamberi alayhis salatu vesselam, në natën e fundit të Ramazanit, natën e fundit, me thonë mbram, në iftarin e fundit, Allahu liron nga zjarri i xhehenemit aq sa ka liruar për natë gjatë Ramazanit. Nëse ka liruar 1 milion, me thonë, të re, liron 30 milion me njerë për një natë. Inshallah, Allah në ka shkrujt emnat tonë, inshallah, në atë listën e të liruarve nga zjarri i xhehenemit. Shkoni, sa lidhet dhe sa ndërlidhet dashur vëllezër, mundi sa vlen ke Allahu xhaleshanu.